Евгений Пригожин бëри një udhtim të jashtëzakonshëm nga një qelije në burgu sovjetik deri te udhëheqja e një ushtrie private që marshoi në kryeqytetin rus. Пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву. Бруталь dhe i pamëshirshëm. Ai u pasurua pas rënjes së komunizmit dhe u bë i njohur si kuzhinieri i Putinit, pasi kishte fituar kontrata të hotelierisë në Kremlin. Por, si një mbështetës fanatik i luftës në Ukrainë, ai u përplas me aleatët e tjerë të presidentit rus dhe në fund u shpall tradhtar. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание. I lindur në Leningrad, më 1961, ai u dënua për grabitje me armë dhe trafikim të miturve kur ishte 20 vjeç. Ai kaloi 9 vite në burg, përpara se të lirohej në vitin 1990 dhe më pas hapi një stend për të shitur hot dog. Ky ishte fillimi modest i asaj që do të shndërrohej në një perandori biznesi e quajtur Concord Catering. Restoranti i tij prestigjioz New Island u bë një vend takimi rregullt për politikanët, biznesmenët dhe bosset e krimit. Në vitin 2000, Vladimir Putin shkoi aty me kryeministrin japonez Yoshiro Mori. Ky ishte fillimi i vizitave të shumta të Putinit me liderët botërorë dhe pas një kohe të shkurt, kuzhinierët e Prigozhinit po u shërbenin ushqim punonjësve të ushtrisë ruse dhe të Kremlinit. Tipični предприниматель эпохи, эпохи Владимира Путина, он такой же олигарх, как и все остальные на самом деле, потому что его богатство создано на основе связей с государством на госконтрактах. Он вышел изнутри системы. Nuk do të kalonte shumë kohë dhe ai do të lëvizte për te aktiviteteve të biznesit. I believe the Russians interfered or attempted to interfere with the election and I think we have to get to the bottom of it. Në vitin 2018, Prigozhin u padit në Shtetet e Bashkuara për ndërhyrje të dyshuar në zgjedhjet presidenciale të SBA-ve 2 vjet më parë. 5 vjet më parë, ai kishte krijuar agjencinë kërkimeve në internet, e njohur gjerësisht si fabrika ruse e dezinformimit. Llogaritë e saj të rreme në rrjetet sociale shpërndan propagandë pro-ruse, sulmuan kritikët e Kremlinit dhe përhapën dezinformata në mbar botën. Nga viti 2015, ku Rusia u përfshi në konfliktin në Siri, Prigozhin kishte krijuar gjithashtu një grup privat mercenar të quajtur Wagner. Luftëtarët e tij u vendosën në të gjithë Afrikën, shpesh ku kompanitë lidhura me Prigozhinin synonin lëndët e para si diamantet në Republikën e Afrikës Qendrore, naftën e Siri dhe floririn në Sudan. Por, kishte raportime në rritje se njësit Wagner po kryenin krime mizore në Afrikë. Our witnesses uniformly describe both the foreign soldiers, again, who they said were Russian, as well as the Malian army as engaging in the summary executions of what we believe are up to 300 people. Pati gjithashtu akuza për mizuri të kryera nga njësit Wagner në Ukrainë, ku ata luajtën një rol të rëndësishëm në betejën për Bahmutin. Ishte kjo koha kur Prigozhini filloi një sër sulme shtohapur ndaj ministrit rus të mbrojtjes, Sergei Shoigu dhe shefit të ushtrisë ruse, Valeri Gerasimov. У нас нехватка боеприпасов 70%. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Вот это вот парни ЧВК Вагнер, которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. Konflikti me Shoigun dhe Gerasimovin përfundimisht e çoi Prigozhinin në rebelimin e tij fatkeq. Pasi mori kontrollin e Rostov mbi Don në Rusinë Jugore, ai dërgoi një kolon të armatosur në veri drejt Moskës. Rusia u shfaq në prag të luftës civile. Megjithatë, brenda 24 orëve, gjithçka përfundoi. Është pa qartë saktësisht se çfarë ndodhi. Por Prigozhin pranoi të tërhiqej dhe të shkonte në mërkinë në Bielorusi. Gjatë javëve në vijim, u shfaqën fotografi satelitore të asaj që duke si një kamp i Wagnerit në Bielorusi. Pastaj,
Рэт не мой паскрен гритес, пригожен уж важно не самит Русия фрикншум Петерсбург. Де, мне за тени гушта и публикой видео и тита парчен гаре белими. ЧВК Вагнер проводит РПД, делает Россию еще более великой на всех континентах, а Африку еще более свободной. Видео я лят кутое се ай иште на Африк, порке он нуку конфирмуаве спекулимет пър вендолиен дэ тардмен е пригожини ту интенсификуен эдэ мо шум. Дюдит мо вон уш фачен кто имаже, куш иет ня авион дуке ранга чели на Руси. Карьера е пърджакшме куш инерит опутинит, besoat să cam ar fund.